Sekretari i përgjithshëm është posti më i lartë civil në piramidën e institucioneve shtetërore, pas ministrit, për ngarëndësia dhe vendimarrje, pesha kryesore i takon sekretarit e përgjithshëm. Bazuar në ligj, kompetencat dhe detyrat funksionale të sekretarit të përgjithshëm janë. Nëpërmjet ushtrimit të funksioneve dhe të bashkërendimit të punës së strukturave të institucionit, kujdeset dhe sigurojnë qëndrueshmërinë dhe vazhdimsinë e veprimeve përkatëse të ministrisë me institucionet e tjera. Në përputhje me kërkesat e parashikuara në ligj dhe aktet e tjera nën ligjore, si dhe urdhrat ose detyrat e marra nga ministri, sekretari i përgjithshëm merr masa për shfrytëzimin e frytshëm të burimeve njerëzore, të mjeteve financiare e burimeve materiale të ministrisë. Pjesa e dytë e kompetencave të sekretarit të përgjithshëm e ngarkon me përgjegjësi në menaxhimin e burimeve financiare të ministrisë që drejton. Në listën e zyrtarve që SPAK mund të hetojë, sekretari i përgjithshëm nuk figuron, edhe pse në hierarkinë e një institucioni ai vjen pas ministrit, i cili i delegon edhe detyra. Por nëse akuzohet për korrupsion apo ndikon për të shkelur barazinë tendera, hetohet nga SPAK. Nëse një sekretar i përgjithshëm shpërdoron vetëm detyrën, ai hetohet nga një prokurori normale, edhe pse në majën e piramidës së një institucioni. SPAK ka në kompetencë hetimin, ushtrimin e ndjekjes penale për rastet e korrupsionit dhe jo për shpërdorimin e detyrës. Ndërkohë, SPAK ka në kompetencë ushtrimin e ndjekjes penale për një kategori zyrtarësh të nivelit të lartë, pavarësisht nga lloji veprës penale që kryen. Pra edhe kur kryen shpërdorim detyre, janë kompetencë e SPAK-ut. Është nga pikpamja ligjore, kjo është rregulluar në kodin e procedurës penale, ose nga pikpamja praktike e rasteve. Një rast mund të fillohet për korrupsion, sepse ka indicie apo dyshohet për korrupsion dhe pastaj nuk përfundon dot, nuk arrihet prova dhe përfundon në element të shpërdorimit të detyrës. Është një procedurë normale që ndodh në gjatë hetimeve. Ka ndodhur gjithmonë dhe mund të ndodhë përsëri, nuk në raste të tilla kur është filluar për korrupsion dhe pastaj kalohet për shpërdorim detyre që nuk është me kompetencë e SPAK-ut, dosje delegohet një prokurie të rrethit gjyqësor, e cila i vazhdon hetimet dhe nuk është të mbyllet. Por kur rasti ka lidhje me rastet që mund të kemi në hetim, ne e mbajmë për kompetencë. Pra kemi mundësi që ta mbajmë një rast kur lidhet me një rast tonë që është në kompetencën tonë. Por mërsi se vepra nuk është kompetencë. Në listën e subjekteve nuk është shprehmish sekretari i përgjithshëm. Në listën e subjekteve në ligjin tonë apo në kodin e procedurës penale. Por kuptohet sekretari i përgjithshëm mund të përfshihet në shumë verbimtari të cilat mund bëhen objekt i hetimit të SPAK-ut. Korrupsioni, shkelje barazisë në tendera, apo vepra të tjera penale që janë në kompetencën tonë. Pra nuk është shprehmisht sekretari i përgjithshëm, siç është për shembull ministri apo zëvendës ministri apo kryetari i bashkive, por mund të përfshihet patjetër në mërsi të aktivitetit që dhe të veprës penale ku mund të jetë përfshirë. Në kulmin e pandemisë, SPAK nisi një hetim për tenderin e ushqimeve për familjet në nevojë. Në këtë proces tenderimi, Ministria e Mbrojtjes i akordoi kompanisë Eurovia një presje 5 milion euro. Shuma do të shërbente për të furnizuar familjet në nevoj me ushqime gjatë pandemisë COVID-19. Kjo kompani ishte specializuar për tregtimin e pajisjeve kompjuterike dhe ndërtim, por vetëm 6 ditë përpara se të zhvilloi tenderi, e ndryshoi objektin e punës së saj, duke e përshtatur edhe për tregti ushqimesh. Në fund të hetimit, SPAK dërgoi në gjyq 4 persona, 3 prej të cilëve për shkelje të barazisë në tendera dhe një zyrtar për shpërdorim detyre. Por në seancën paraprake, gjykata e posaçme vendosi që këta persona të dërgohen për kompetencë në Prokurorinë e Tiranës për akuzën e shpërdorimit të detyrës. SPAK nuk arriti të bindë gjykatën se këta zyrtar kishin shkelur procedurat në tender. Duke qenë se shpërdorimi i detyrës i zyrtarëve të ulët të ministrisë nuk është kompetencë SPAK, dosja u dërgua në prokurorinë e kryeqytetit për veprime të tjera hetimore. Një çështje e nisur bujshëm nga prokuroria e posaçme, por që u sfumua shpejt, duke përfunduar në një prokurori normale. Cila mund të ketë qenë ajo detyrë kaq më e rëndësishme se sa menaxhimi i një presje 5 milion eurove, para të taksa paguesve shqiptar,
me të cilën pas ka qenë i angazhuar sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mbrojtjes. Sepse nëse i kthehemi kompetencave të sekretarit të përgjithshëm, atëherë do të kishte qenë e udhës që në këtë rast ky zyrtar do të duhet të ishte kujdesur për të gjithë procedurën e tenderimit. Është e vërtet, se bazuar në ligj ka një agjenci të pavarur që e kryen këtë detyrë, por gjithsesi, kjo agjenci varet dhe kontrollohet nga ministria. Për këtë abuzim me parat publike, as sekretari i përgjithshëm e as ndonjë zyrtar tjetër i lartë nuk u hetua. Pritshmëritë e publikut ishin që SPAK të jetonte zyrtarët e lartë të Ministrisë së Mbrojtjes, por nuk ja doli dot të faktoi minimumi as shkeljen e Komisionit të Vlerësimit të Ministrisë së Mbrojtjes. Të njëjtin fat, pati edhe dosja e tenderave sekret të zhvilluar nga Ministria e Shëndetësisë, e cila e nisi kryesisht për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Asnjëherë SPAK nuk gjeti element të korrupsionit dhe shkeljes së barazisë në tendera apo shpërdorim detyre të zyrtarëve të lartë të Ministrisë së Shëndetësisë, duke e dërguar dosjen sërish në Prokurorinë e Tiranës, për shkak se ka vetëm element të shpërdorimit të detyrës nga zyrtar të ulët. Objekt i këtij procedimi ishte hetimi i disa procedurave për blerjen e mallrave dhe pajisjeve mjekësore, me qëllim sigurimin e nevojave mjekësore të shkaktura për shkak të përhapjes së virusit COVID-19. Konkretisht, procedurat për blerjen e kiteve për laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik, për blerjen e respiratorëve, për blerjen e mjeteve mbrojtëse për stafet mjekësore për periudhën mars-prill të vitit 2020. Në datën 24 dhjetor 2020, është vendosur shpallje e moskompetencës dhe dërgimi i akteve për kompetencë në Prokurorinë e Tiranës. Edhe në këtë rast, SPAK nuk mundi të shkojë lart, madje nuk gjeti asnjë element për ta mbajtur hetimin. Kreu i SPAK-ut Arben Kraja na thot se vetëm në 6 muajt e parë të 2021-shit janë dërguar për kompetencë në Prokurorinë e rrethëve 18 dosje, pasi nuk janë gjetur element të korrupsionit, por vetëm shpërdorim detyre nga zyrtar, të cilët nuk janë subjekt i prokurorisë që ai drejton. Në rastin që ne kemi filluar për veprat që janë në kompetencën tonë, dhe pastaj ka rezultuar që nuk ka për shembull korrupsion apo nuk ka një vepër penale dhe ka pasur element të veprës së shpërdorimit të detyrës, në thashë më parë ne ja dërgojmë për kompetencë prokurorive të rrethëve gjyqësore. Janë rreth 18 raste këtu 6 mujor që ne kemi bërë këtë delegim. Historia përsëritet me tenderin për blerjen e uniformave të policisë. SPAK arrestoi pak muaj më parë 9 zyrtar të nivelit të ulët në Ministrinë e Brendshme, të akuzuar për abuzime me tenderin për 25 milion euro për blerjen e uniformave të policisë. SPAK arrestoi 9 persona, 8 prej tyre mbetën në burg dhe një në arrest shtëpie dhe mbi ta rëndon akuza e shkeljes së barazisë në tender. Kur u arrestuan zyrtarët e ministrisë, sekretari i përgjithshëm i kësaj ministrie, Plarent Ndreca, tha se nuk kishte dieni për tenderin. Nuk dihet se cila kishte qenë ajo detyrë kaq e rëndësishme që e ka devijuar vëmendjen e sekretarit të përgjithshëm Plarent Ndreca për të mos vënë re se po kryej një tender abuziv me 25 milion euro, ku një kapele polici po blihej me çmimin e egzageruar 300 euro. Edhe pse bëhet fjalë për një shumë të madhe për të cilën do të duhej të kishte një mbikëqyrje të rrept, ministri i kohës, por edhe sekretari i përgjithshëm, thot se nuk pas kam patur asnjë kompetencë. Si ministër i brendshëm nuk kam pasur as ndonjë shtysë personale dhe mbi të gjitha as autoritet ligjor për t'u përfshirë në asnjë procedurë konkrete konkurimi. Sistemi i prokurimit në Shqipëri ka autoritetet e veta të administrimit, të menaxhimit, të kontrollit dhe të ankimimit, ku ministri nuk ka rol. Pas disa muaj shëtime, asgjë re nuk erdhi nga kjo dosje, ndërsa SPAK-u i dërgoi për gjykim zyrtarët e Ministrisë së Brendshme. Kështu, përfundoi një ndër çështjet më të bujshme të korrupsionit me proceset tenderuese, ku abuzua me miliona euro, për të cilat prokurori arrestoi zyrtar të një niveli të ulët, me dyshimin se e kanë kryer këtë vepër penale. Dhe në çdo rast, sekretari i përgjithshëm mungon në përgjegjësitë që i jep ligji. Eksperti i financave publike, Ermal Yüzeyiray, na shpjegon fazat ku kalon një proces tenderimi dhe pse sipas tij është rëndësishme që akuza e shpërdorimit të detyrës të hetohet nga SPAK. Po të marrim si shembull fazat që zhvillohet një procedurë prokurimi.
Jo në të gjitha fazat mund të kryet vetëm shkelje barazis pjesëmarrësve në tender. Kryesisht në fazat e para dhe në fazat e fundit të një procedure standarde prokurimi, kryesisht vepra penale që kryet dhe konsumohet është ajo e shpërdorimit të detyrës. Për shembull, nëse marrim fazën e parë, që është përcaktimi i fondit limit. Në këtë fazë, kur përcaktohet një fond limit përtej asaj që është në realitet, pra fryhet artificialisht fondi limit. Në këtë fazë konsumohet shpërdorim detyrës, nuk konsumohet shkelje barazisë pjesëmarrëse në tender. Ekziston edhe një variant që mund të konsumohet që në këtë fazë shkelje barazisë pjesëmarrëse në tender, por kryesisht shpërdorim detyrë. Shpërdorimi shkelja barazisë pjesëmarrëse në tender konsumohet kryesisht në fazën e përcaktimit të kritereve kualifikuese, të cilat mund të jenë diskriminuese, ka shi disa operatorëve ekonomik apo favorizuese ndaj operatorëve tjerë ekonomik, dhe në fazën e kualifikimit apo skualifikimit operatorëve ekonomik nga KVO-ja. Kualifikimi apo skualifikimi i padrejt. Pas kësaj faze, që është faza e paraqitjes së ankesave, në këtë fazë mund fillojmë prapë shpërdorimin detyrës që të konsumohet nga personat përgjegjës. Pastaj është faza e zbatimit kontratës, ku ndodhin pagesat, tetesari, dokumentat justifikues për kryerjen e shërbimit apo marrjen e mallit, kemi amendimet e kontratës, mosmarrjen e penaliteteve, të gjitha këto janë faza që vetëm konsumohet shpërdorim detyrë, nuk konsumohet shkelje barazisë pjesëmarrëse në tender. Sqaron se pozicioni i sekretarëve në menaxhimin e parave publike është mjaft i rëndësishëm dhe si i till, ai duhet të jetë subjekt i prokurorisë së posaçme. I gjithë ky proces, prokurimi, mbikëqyret, koordinohet nga kryesisht për shembull në një ministri nga sekretarët e përgjithshëm, në një bashki nga zëvendëskryetarët e bashkisë apo një drejtor shef finance. Dhe për këtë arsye, SPAK-u duke mos pasur juridiksion të plot të të gjithë procesit, po vetëm fokus tek shkelja e bazës pjesëmarrëse në tendra, edhe hetimin e ka të cunguar, edhe luftën kundër korrupsionit, për edhoj e ka të cunguar. SPAK-u është i detyruar që kur shikon shpërdorim detyre që nuk lidhet me një nga subjekte që ka një juridiksion, që normalisht në rastin e një ministrie stopon të zëvëns ministri, apo në rastin e një bashkije stopon të zëvëns kryetari bashkisë, dhe nuk zbret poshtë për shembull tek sekretari përgjithshëm. Vetëm në rastet kur e shikon të lidhur me shkelje barazisë pjesëmarrëse në tender apo kur e shikon të lidhur me një zëvendës ministër apo ministër, vetëm në këto raste SPAK-u ka juridiksion mbi çështjen. Në të kundër, SPAK-u është i detyruar sa herë që shikon shpërdorim detyre të kryer nga një nga subjektet që nuk është në juridiksion e saj dhe që nuk e lidh dot me një nga veprat penale që i ka në juridiksion, është i detyruar ta përcjellë te prokurorët e rrethë. Sekretari i përgjithshëm është një ndër nivelet e larta të zyrtarëve që paremisht është subjekt i hetimit të SPAK. Zyrtarët dhe ish-zyrtarët janë subjekt hetimi i kësaj strukture të posaçme për çdo vepër penale që kryejnë apo kanë kryer gjatë kohës që kanë qenë në detyrë. Gjithashtu, të gjithë zyrtarët e nivelit më të ulët që kryejnë korrupsion apo shkelin barazinë të tendera janë subjekt i SPAK. Por nuk është në kompetencë të SPAK-ut akuza për shpërdorim detyre, e kryer nga cilido zyrtari ulët dhe këtu përfshihet edhe sekretari i përgjithshëm. Është pikërisht kjo akuzë, pra shpërdorimi i detyrës, si streha ku përfundojnë të gjithë zyrtarët e lartë apo edhe të niveleve më të ulta në përpjekje për t'i shpëtuar SPAK. Për 30 vjet, përfshirë edhe 2 vitet e fundit, prej kohës kur funksionon SPAK, akuza e shpërdorimit të detyrës është më e shpeshta. Në pazare me prokurorët e çështjeve hetimore për korrupsion, çështjet e bujshme të korrupsionit përfundojnë të shfryra në akuzën për shpërdorim detyre, që zakonisht e marrin përsipër zyrtarë të nivelit të ulët. Ish drejtori juridik i kontrollit të lartë të shtetit Ermal Juzeiraj ka kryer një ulumtim mbi hetimin e veprave penale të korrupsionit për periudhën 2015-2020. Rezulton se 74% e veprave të korrupsionit në 5 vitet e fundit kanë përfunduar me akuzën shpërdorim detyre. Vetëm 26% të çështjeve penale për korrupsion janë hetuar nga prokuroria e posaçme SPAK. Nga analiza që i kanë bërë gjithë statistikave të raporteve të prokurorisë përgjithshme, më ka rezultuar që në rangun e veprave penale, në fushën e korrupsionit, shpërdorimi detyrës, të paktën në 5 vitet e fundit,
zë rreth 74% si peshë. Duke zënë një peshë kaq të madhe në raport me gjithë veprat e tjera penale kundër korrupsionit. Duke zënë një peshë kaq të madhe, është pak sa e çuditshme që pikërisht vepra më e rëndësishme, ajo që ka pasur shumë lëshmëri më të madhe. Këtu po flas për gjithë rastet që janë bërë kallëzime, nuk po flas për procesin tjetër që kanë vajtur në gjykatë apo s'kanë vajtur në gjykatë, janë pushuar apo kemi mos fillim. Po. Duke zënë një peshë kaq të madhe, është pak sa e çuditshme që pikërisht dispozita më e rëndësishme nuk është në jurisdiksionin e SPAK-ut. Njëkohësisht përdorimi i detyrës, duke pasur disa element të caktuar të anës objektive, ndoshta mund konsiderohet edhe si mundësia e vetme finale që kur nuk provohen dot akuzat për korrupsion, kalohet pastaj në shpërdorim detyre. Pra, ajo ka rëndësi edhe vetë si dispozit për mos të dështuar hetimin, po ka dhe peshë në raport me gjithë dispozitat e tjera. Akuzën shpërdorim detyre e gjenë në çdo rast. Madje edhe në rastin e Gërdecit, kur për shkak të korrupsionit, humbën jetën 26 qytetarë shqiptarë, ndërta edhe fëmijë të mitur. Asgjë nuk ka ndryshuar me ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë, sepse shpërdorimi i detyrës e ndalon SPAK-un të shkojë të jetojë me qëllim për të shkuar deri tek zyrtarët më të lartë, niveli i sekretarit të përgjithshëm apo ministri. Ekspertët besojnë se është koha që kompetencat e SPAK të ndryshojnë dhe të marrin në konsiderat veprën penale më masive që kryejnë zyrtarët shqiptar, shpërdorimin e detyrës. Nëse një sekretari i përgjithshëm kryen shpërdorim detyre, sekretari i përgjithshëm aktualisht nuk është në jurisdiksionin e SPAK-ut dhe ky është problem për hetim serioz në veprat penale në fushën e korrupsionit. SPAK-u nuk është se nuk e ndan kërkesën me prokurit e rethe. Për shembull, tani me ndryshimet e fundit, shkelja e Brazilisë pjesëmarrëse në tendra ndahet në vlera të caktuara e kanë prokurit e rethe. E njëjta gjë mund të ndodhi edhe me shpërdorimin e detyrës. Mund vihet një kufi se ku mund të ndahet juridiksioni i SPAK-ut me juridiksionin e prokurisë së rethe, por nuk mund të jetë SPAK-u totalisht jashtë juridiksionit për sa i përket shpërdorimit të detyrës. Për akuzën e shpërdorimit të detyrës raportojnë dy prokurori, ajo normale dhe SPAK. Kjo sjell ngatresa dhe mosmarrje përgjegjësish, pasi njëra prokurori ia përcjell dosjen tjetrës duke mos luftuar fenomenin. Kjo sjell kakofoni. Sjell përplasje statistikash. Kalojmë prapë tek një lojë përcjellje përgjegjësish. Do ishte mirë që gjithë përgjegjësinë për luftën kundër korrupsionit ta kishte strukturat e posaçme që u ngritën për luftën kundër korrupsionit. Në momentin që shpërndahet përgjegjësia në dy prokurori të ndryshme, kur për njërën kemi investuar, ka investime në trajnim, ka kriteret caktuara se si mund të jesh pjesë e kësaj strukture, ka mbikëqyrje ndërkombëtare, kurse për tjetrën nuk ka të njëjtat kritere të forta, është vetëm procesi i vettingut, po nuk ka mbikëqyrje ndërkombëtare, trajnimet nuk janë njësoj si tek rasti i strukturave të posaçme. Kjo sjell një dualizim të gjithë procesit. Kjo sjell një shpërndarje përgjegjësie, një hedhje faj që do vi pa tjetër më vonë, pse ka qeduar kjo lufta kundër korrupsionit, pse nuk dështuam ne si strukture posaçme që arritëm në konkluzionin që ka vetëm shpërdorim detyre dhe nuk ka shkelje Brazilisë pjesëmarrëse në tendra, por dështoi prokuria normale që nuk ishte aftë që të përfundonte hetimet siç ja përcollën ne për shpërdorim detyre. Ky mendoj që është problemi kryesor. Nga miratimi i reformës në drejtësi, kanë kaluar më shumë se 5 vite dhe 3 vite nga ngritja e institucioneve të reja, Këshilli i Prokurorisë dhe ai gjyqësor, ndërsa 2 vite nga ngritja e SPAK. Pavarësisht kësaj, debatet me kompetencat për këtë prokurori nuk janë mbyllur, pasi ekspertët janë të ndarë nëse duhet ngushtuar apo jo fusha e veprimit të saj për shkak të ngarkesës. Ermal Yzeiraj ka këtë këndvështrim mbi idenë që nëse SPAK-u
duhet të hetoj shpërdorimin e detyrës. Në rast të parë, misioni për të luftuar korrupsionin është një mision kushtetues, dhe nga ky mision kushtetues nuk mund të hiqet dorë për shkak të ngarkesës që ka ky mision kushtetues. Nëse do ishte e saktë si përgjigje në lidhje me këtë çështje, atëherë do ngrihej edhe në rastin e luftës kundër krimit të organizuar. Nuk po e luftoj se ka shumë ngarkesë. Nesër nuk do jetë më shpërdorimi i detyrës apo vepra penale kundër korrupsionit problem në Shqipëri, do jetë një çështje tjetër që më problematike. Pra, nuk mund të heqësh dorë nga misioni që ti ke. Nëse ke marrë këtë mision me kushtetut duhet ta çosh këtë mision deri në fund. E dyta, nuk ekziston në relacionet e projektligjeve që kanë shoqëruar dispozitën përkatëse në kodin e procedurës penale, që flet për jurisdiksionin e SPAK-ut, asnjë justifikim, asnjë argument, as pro as kundra, sepse është hequr dhe nuk është lënë shpërdorimi i detyrës në jurisdiksionin e SPAK. Nëse do kishte një argument, ai duhet ishte pikërisht aty, tek projektligjet që kanë bërë ndryshimin e këtij neni. Kjo ka munguar tërkos. Pra, realisht nuk ekziston një argument kundër. Unë nuk kam dëgjuar një argument kundër nga askush. Ndërsa për debatin se struktura do të mbi ngarkohet, ka këtë sugjerim. Nëse do ketë një argument kundër, ngarkesa në punë nuk është argument. Nëse shpëdërimi i detyrës konsiderohet që është pjesë e grupit vepra penale kundër korrupsionit, SPAK-u është duke u marrë me korrupsion. Nuk duhet ketë asnjë hapësirë për dështime të justifikuara përmes varianteve ligjore. SPAK-u duhet ketë juridiksion të plot në luftën kundër korrupsionit, pavarësisht nëse shpërdorimi i detyrës është një ngarkesë apo jo për SPAK-un. SPAK-u duhet mbylli minimalisht të gjithë procesin e prokurimit, nga fillimi deri në fund, dhe kushdo nga funksionarët që kryen shpërdorim detyrë apo shkelje barazisë pjesëmarrësve në tendra, duhet të jetë në juridiksionin e SPAK-ut. Handikapin për këtë situatë, ku një zyrtar lokal hetohet nga SPAK për korrupsion dhe një sekretar ministrie, kur shpërdoron detyrën, nuk e heton se nuk e ka në kompetencë, për ish ministrin e drejtësisë Ylli Manjani është problemi ligjit. Unë mendoj që ligji që ka definuar kompetencat e SPAK-u, që është kodi procedurës penale më së shumti, i ka dhënë SPAK-ut një fushë të gjerë veprimtarie. Dhe vendos atë në pozita absurde. Pra në qoftë se financieri i komunës Zaloshnjës, e Fuskot, akuzohet për korrupsion, e gjykon SPAK-u, e heton dhe e gjykon SPAK-u. Por në qoftë se sekretari i përgjithshëm i ministrisë këtu në mes Tiranës akuzohet për shpërdorim detyre, nuk e gjykon dot SPAK-u. Kjo është një handikap. Pra jashtë rrit shumë fusha e spektrit veprimtarisë, kuptimin e juridiksionit, dhe është ngushtuar aty ku duhet ta ketë. Sipas ish-ministrit, SPAK-u ngrit për të luftuar korrupsionin e zyrtarëve të lartë dhe duket sikur këto dy vite ka dalë nga qëllimi i tij. Ai kërkon një kufizim të juridiksionit të kësaj prokurorie për të qenë eficient në luftën kundër korrupsionit të zyrtarëve, të cilët për 30 vite kanë marrë vendime në emër të popullit. SPAK-u krijuar për një qëllim vetëm, të luftoj korrupsionin të jagat e bardha. Tek njerëzit me kravata, tek njerëzit që marrin vendime tek deputet, ministra, kryeministra, president, njerëz që janë të rëndësishëm, që realisht marrin vendime në emër të popullit. Ky është qëllimi i SPAK-ut. Të synoj të nxjerrë të korruptuarit në këtë bashkësi. A dhe poshtojmë dhe kryetarët e bashkive. Por në qoftë se korrupsion kryen, kujton, një shef finance diku, edhe këtë duhet ta hetoj SPAK-u sipas ligjit. Tani këtu duhet të ketë një nivel ndarje. Akuzën e shpërdorimit të detyrës, Manjani e shikon pamundësi për të faktuar korrupsionin, duke i veshur më pas zyrtarit një akuzë, fati i të cilës dihet në një prokurori rrethi. Në shumicën e rasteve vendoset mos fillimi i procedimit penal dhe vetëm një pjesë e vogël përfundojnë të pandehur në gjykatë. Por edhe në ato raste, gjykata në shumicën e rasteve vendos për një dënim alternativ, pra jo me burg. Shpërdorimi i detyrës është një vepër penale që ka met nga koha e Verolës. Prokurorët dhe gjykatësit kur të gjenin në gjë tjetër, futshin në shpërdorim detyrë për me qenë brenda. Është si puna e mbajtjes pa leje, kurse provon dot vrasjen, thotë atë provojmë, atë fusim burg se kemi hajtar. Kështu është edhe kjo punë.
Domthonë, këtë janë vepra penale ose mendësi bolshevike në thelb, që kriminalizojnë njerëz kot, pa asnjë kuptim. Se zyrtari publik çohet mëngjes dhe shkon në punë, nuk e ka qëllim në vetvete të shpërdoroj detyrën. E shpërdoron detyrën për të bënë lek, po. Po jo shkoja të shpërdoroj detyrën, se çfarë do të thonë shpërdoron detyrën? Morë një vendim, po kush u binda, morë një vendim. Mbi këtë zyrtar ka një zyrtar tjetër që e pranon ose e lën fuqi atë vendim. Çun vepra penale këtu. Dhe kjo është një handicap i drejtësisë penale në tërësi. Manjani sugjeron që puna e SPAK-ut të fokusohet vetëm te korrupsioni i zyrtarëve të lartë, duke sqaruar se atëherë kjo prokurori ka të gjitha instrumentat në dorë për të bërë këtë luftë. Një çështje ka SPAK-u, vetëm me këtë, dhe vetëm me këtë smeret. Merret në çdo gjë tjetër, vetëm me këtë jo. Merret me kujtun vendimet e Zamir Aramit në Gjirokastër, e cila ka vendosur shëmbjen e dy ndërtimeve për shkak të një projekti zhvillimi. Dhe nuk merret me Rajon Velin, që shëm pa ligj, pa lejesh teatrin kombëtar, fjala vjet. Ha? Po kjo është pastaj loja me dy standarde. Se nuk mund merret SPAK-u me këto gjëra. Mendoj, no, në prokuroria e zakonshme, ke një shqetësim, patjetër që merrem këtë shqetësim, nuk diskutohet. SPAK-u është një agjenci e posaçme, super e posaçme. Unë e kam thënë këtë me një metaforë, është një agjenci monstruoze në një kuptim, në kuptimin legal të fjalës. Ka në dorë të bëjë çfarë doj. Pra askush nuk është i mbrojtur në kuptimin as privatësia, që është një drejt themelore kushtetuese, nuk vlen para SPAK-ut. Sepse transparenca e zyrtarit publik është më e rëndësishme në të gjitha rastet. Dhe kemi bërë këtë kompromis ku është pranuar ideja e SPAK-ut. Atëherë, ta lëmë SPAK-ut merret me këtë punë. Ekspertët, pavarësisht se kanë mendime të kundërta, janë të bindur që kompetencat e SPAK duhen ndryshuar me qëllim që të arrijë rezultate në luftën kundër korrupsionit, që kryen i zyrtarët e lartë të këtij shteti dhe qytetarëve t'i kthehet besimi i munguar tek drejtësia. Një ndryshim në kodin e procedurës penale që kufizon objektin e SPAK-ut vetëm tek vepra penale e korrupsionit dhe sigurisht trafiku dhe krimet e rënda që kanë qenë. Ka dalë nga qëllimi për cilin u prezantua. Tani ligjet kanë kriju këto xhepat, të cilat ti mund të merresh me çat dush dhe nuk merresh me atë që duhet merresh. Kjo ka ndodhur, do të them. Reforma në drejtësi mbushi 5 vjeç dhe qëllimi i saj ishte dhënia funde pandëshkueshmërisë së korrupsionit, i cili është amnistuar në këto 30 vite tranzicion. Por në kaq vite duket se vazhdohet me zakonin e vjetër. Institucionet e reja deri tani e kanë pasur të vështirë të faktojnë korrupsionin madhor në zyrat e këtij shteti. Zyrtarëve dhe ish-zyrtarëve të lartë, të cilët kanë përfunduar para hekurave, janë të një niveli të ulët dhe për raste me të vërtet qesharake. Ndërsa si shfryrje për hetimin e tenderave të mëdha të zhvilluara nga disa ministri, është përdorur akuza e shpërdorimit të detyrës dhe hetimin e zyrtarve nga prokuroritë e rrethëve. Nëse vazhdojmë të referohemi perceptimit, pa më dyshje mund të themi se ka shumë pak njerëz që besojnë se këto 20 vitet e fundit, asnjë ministër e asnjë sekretar i përgjithshëm nuk është përfshirë në korrupsion. Përkundrazi, perceptimi i publikut për nivelin e korrupsionit është mjaft i lartë dhe padyshim i adresohet përgjegjësia titullarëve të institucioneve shtetërore. Megjithatë, asnjë ministër, a ish ministër, asnjë sekretar i përgjithshëm, a ish sekretar i përgjithshëm, nuk është përballur me drejtësinë. Ndërkohë, Shqipëria vazhdon të renditet në vendet më të korruptuara në botë, përkrah Bregut të Fildisht, El Salvadorit, Tajlandës, Algjerisë dhe të tjera vende të botës së tretë. Në klasifikimin e 180 shteteve mbi perceptimin e korrupsionit, Shqipëria renditet në vendin e 104 me 36 pikë nga 100 të mundshme. Ndërkohë, retorika e podiumeve politike, deklaratat propagandistike nga tribunët e qeverisjes, komentet nëpër studiot e medjave, flasin për korrupsionin në kohën e shkuar.